Dostani, sa... Par rikëthimet për shkruaj? Po, s'ki, po, po djet... shkruaj e më mirë, po shkruaj e më mirë par rikëthimet 37. Po, tjetra, sa janë përjashtu? Sa banor janë përjashtuar? Kevina, Jona, Eva. Ka që janë përjashtuar? Kevina, Jona, Eva. Dea, Efi, Mikela, Kjarakizit, Olta, Amos, Genti, Erion, Luiz, Ari, Jacqueline, nuk, Kevina 1, Armaldo, Nita, Diola, Bjordi, Eni, Kejsi, Tani, Bledi, Jonatani, Toli, Nominim, Valbona, Shpati, Sabiani, Visi, Qetsori, Fotinia, Jori, Antoneta, Lorenzi, Gerti, Jona, Eva, 3. 3. 3 janë përjashtu. Sa janë largu? Sa banor kanë kërkuar të lënë shtëpin? Që e kanë lënë? Zhaku 1. Një sekund. Fillo, Jacqueline. Dea, Efi, Mikela, Kristi, Tea, Olta, Amos, Olta. Genti, Olta. Olta. Kiara, Kristi, Tea, Olta, Amos, Genti, Herion, Luiz, Ari, Jacqueline 2. Ronaldo, Kevina, Armaldo, Nita, Diola, Bjordi, Eni, Kejsi, Tani 3. Bledi 4. Jonathan, Valbona 5. Valbona. Ka Valbona. Kërkuar ta lënë. Po, po. Shpati, Sabiani, unë eliminua po donte. Okay. Visi, Qetsori, Fotinia, Jori, Antoneta, Lorenzi. Lorenzi. 6. Gerti, Jona, Piro, Eva. 6. 6. Tjetra, kus është? Sa para keni fituar nga lojrat në shtëpi? O, bro, bro. O, sa para jemi ne, të katër? Ja, të gjithë. Po, të gjithë harrojët e si së nëmërojnë të gjithëve, po. Sa kemi fituar ne? Po, mu se nëmërojnë, hajde, loja parë që ka qenë ajo të pulsanti, unë me nitë në 2500 euro. Radio që fitumë në Kjara, 500 euro. Sa herë ka qenë me shpërblim radio? Një herë. Atëherë që morë Valbonën dhe Jonën? Po. Jo, s'ka qenë një herë. Po herën tjetër që ja bëhe ka fituar Tirakush. E ka fituar Qetësori. Pikërisht, pra, ka qenë dy herë. Dy herë, po herën e dytë se dis 525 euro apo 1000. Jo, 500 prap, se mbajmë që thonin 125 euro. Pas kësaj ka fituar Olta me Armaldon kërcimin, që i dha lekët Armaldo 1000 euro.